Incidenti me burrin e moshuar në Tiranë merret vendimi menjëhershëm për dy policët bashkiakë. Dy punonjësit e policisë bashkiake që janë filmuar në një incident me një burrë të moshuar në Tiranë janë shkarkuar nga detyra. Mësohet se sapo ngjarja është bërë publike ndaj dy policëve është marrë masa e largimit nga detyra. Video shkaktoi reagime të shumta në rrjetet sociale, madje edhe institucionale. Komisioneri për mbrojtjen nga diskriminimi, avokati i popullit dhe presidenca.